Pavarësisht këtë fytyjeve në Facebook me skrerve të PD-s, PS-s dhe LSI-s nuk ka luftë parimesh dhe alternativash për vëndin, por nuk ka as kundërshti ideologjike e armisi personale me styre. Ata vedëm se lidhe partive kanë veçanta dhe zyrat e qeveris të cilat i ndërrojnë formalisht në çdo 8 vite, ndërsa interesat i kanë në një linjë të përbashkët dhe punët i bëjnë në pazar mirë kuptues. Nëse falsiteti i dirigjuar prej tyre ka qenë prezent në çdo sezon elektoral të këtyre 28 viteve, ka sinjale se zgjedhjet e 25 prillit 2021 janë një ristart i pashmangshëm për pastrimin e përmbajtjes dhe ndryshimin e strukturës klan të sistemit, duke nisur nga krerët e vjetër. Katër pleqë sundimtar të politikës të gjendur përballë urrëties së shqiptarëve i ka trembur fakti se në lëvizjen për sistem të ri po përfshihen forca jashtëkontrollit të tyre personal, të bindur se janë në fundin e tyre politik. Berisha, Rama, Meta dhe Ruçi po japin shenja të dukshmes se ata janë duke hartuar kalimin e sundimit të tyre në duart besuara, ashtu siç u përzgjodhën këta në vitin 90 nga ishët e diktaturës. Po cilët janë trashëgimtarët e të cilët katër pleqët e politikës duan të dorëzojnë sundimin e tyre? Sali Berisha e ka nxjerrë prej kohësh në terren trashëgimtarin e tij për frontin e skalionit të djathtë. Edi Rama ka bërgati Rion Veliajin duke i dhënë dorë drejtimin e Tiranës edhe si fushat zgjedhore, ndërsa Ilir Meta është detyruar të jetë pjesë në përbërje të dy palëve. Prej tre javësh ministri i Brendshëm Sander Leshaj po përballet me faktin se ka në përdorim një makinë të llojit BMW serie 7 për të cilën thuhet se ministria e ka blerë 150.000 euro. Gjërsa ministri Leshaj nuk pranon të publikojë letrat e pronësisë dhe çmimit të makinës pa çka se e ka detyrim ligjor si i paguar nga taksat publike, duhet të përballet me infot që dalin nga zyrat e tij dhe të qeverisë. Një info e tillë ka ardhur në redaksin Pamfleti nga burime brenda policisë së shtetit, sipas të cilëve rezulton se makina luksoze që po përdor ministri Sander Leshaj nuk është blerë nga shteti, por shteti e ka sekuestruar nga pronat e krimit. Pa çka se ministri nuk sqaron akuzat për këtë makinë, janë shumë gjëra që dijen e nuk mund të fshihen me styre dhe këto katër fakte. Vetëm 2 orë pas denoncimit në media, makinës ju hoqë targa gjermane dhe ju vendos ajo shqiptare. Makina BMW seria 7, që po përdor ministri Leshaj deri më 19 shtator nuk figuron në regjistrin e pagesave të drejtorisë së transportit si makinë shtarguar. BMW-ja e Leshajt nuk figuron në regjistrat e makinave që Garda e Republikës përdor për personalitetet e larta të shtetit. Me ligj, blerjet e makinave të policisë, gardës, shishtë dhe burgjeve blihen me tender nga agjencia e blerjeve të përqendruara në varësi të ministrit Leshaj, por në regjistrat e tenderve nuk rezulton të jetë bler BMW-ja seri 7. Pas marrjes së detyrës si drejtues partiak i fushatës zgjedhore të Tiranës, kryebashkiaku Erion Veliaj ka filluar ofensivën e grumbullimit të votave për mandatin e tretë të pablokut, duke dhënë taksat e qytetarëve në dispozicion të propagandës elektorale. Dokumenti që po publikojmë është tender i shpallur ditën e mërkurë nga Lalieri për të prodhuar materiale promocionale, që në fakt janë materiale propagande zgjedhore. Do prodhohen dhe shpërndarjen si lulapsa broshura me pamje të punëve në Tiranë dhe zyrtarësh të bashkisë, çanta, postera ku do shfaqet Rama duke dorëzuar çelësa shtëpie Tërmeti dhe Lalieri duke lyer, bllokje shënimesh deri mbajtje çelësash me logon e bashkisë. Sipas njoftimit zyrtar, vlera e këtij financimi është 34.000 euro që do harxohen nga të ardhurat prej taksave si shërbim gjoja për promovimin e turizmit të Tiranës, kur në muajin maj 2020 bashkia ka prodhuar 11.7 mijë lekë reja materiale të tilla. Drejtori i Postës Shqiptare Laert Duraj ka shpallur një tender emergjent me afat zhvillimi brenda 24 orëve për ndërrimin dhe mirëmbajtjen e luleve dekorative zbukuruese në zyrat e administratës qendrore. Sipas njoftimit, këtë tender e ka hartuar dhe do ta drejtojë Komisioni i Prokurimit Publik i Blerjeve të Vogla në ndrejtimin e Blerta Mhillaj, të emër që gjatë gjithë pushtetit të LSI-s ka qenë zëvendës drejtore e Shëndetit Publik Vlorë emëruar nga LSI. Tashmë është shefe në zyrat qendrore të Postës Shqiptare në sektorin e tenderve me vlerë të vogël, por në numër shumë të madh ose sa 60% e gjithë tenderve që urdhëron drejtori Laert Duraj, emëruar në këtë detyrë si rekomandim konfidencial i Henri Çili ortak në UET. Sipas informacionit që ka ardhur në zyrat e Postës Shqiptare, thuhet se hartuesja dhe drejtuesja e tenderve Blerta Mhillaj është bashkëshorte e kreut të grupit Dinamiti të Vlorës që përgatisin minat dhe skemat për eliminimin e biznesmenëve. Ndoshta është shpifje, prandaj pyetjen për ta saksuar po ja bëjmë drejtorit Laert Duraj si personi që përzgjedh dhe emëron të bindurit e duhur në administratën qendrore të Postës Shqiptare, sidomos te sektori i tenderve që e do shumë. Majoranca nuk pyet e ka vendosur më 1 tetor kalon kuvend ndryshimet kushtetuese. Partia Socialiste ka depozituar draftin për listat e hapura dhe koalicionet që do të diskutohet në Komisionin e Ligjeve. Ndërkohë konferenca e kryetarëve vendosi që ndryshimet kushtetuese të kalojnë në kuvend më datë 1 tetor. Deri më 30 shtator është afati i Komisionit të posaçëm parlamentar për të reflektuar këto ndryshime në një kohë kur në Këshillin Politik nuk ka ende konsensus mes palëve. Në mbledhjen e fundit të dështuar të Këshillit Politik, përfaqësuesi i majorancës Damian Gjiknuri paralajmëroi opozitën e bashkuar se me apo pa të ndryshimet që ka propozuar Partia Socialiste do të miratohen. Pse heshtin të gjithë për pragun elektoral? Është kjo pyetja që ngrej ish-krye parlamentarja Jozefina Topalli përmes një reagimi në faqen zyrtare. Për ish-krye parlamentarin Jozefina Topalli, vendosja e pragut elektoral të dyfisht konfirmon një marrëveshje mes Ramës dhe Bashës. Topalli akuzon liderin demokrat Lulzim Basha se ka rënë dakord me kryeministrin Edi Rama në këtë lojë të radhës të turpshme, siç e cilson ajo. Topalli argumenton se ndryshimi elektoral nuk është diçka e keqe, por është e dëmshme kur bëhet vetëm pak muaj para zgjedhjeve, duke reduktuar mundësinë e përfaqësimit të qytetarëve që kërkojnë ndryshim.
Kryeministri Rama nuk e ka për zor të merret me atë gjë me të cilën ka dështuar me nam. Premtimet, 7 muaj para zgjedhjeve parlamentare, Kryeministri Rama premtoi sot se javën e ardhshme qeveria do të prezantojë planin për rritjen masive të pagave për mjekët. Në një mbledhje me zyrat e punës dhe sipërmarrësit, Rama tha se nga rritja e pagave do të përfitojnë edhe mësuesit me një efekt prej 40%. Kur foli për biznesin e vogël, Kryeministri tha se zërimi I tatim fitimit nuk është për efekt fushate. Aq mirë paraqiti situatën Kryeministri saqë deklaroi se pandemia u përballua me sukses dhe Shqipëria humbi më pak vende pune se I gjithë rajoni. Shqipëria po shpopullohet, të rinjt po largohen, raportet dit pas dite e faktojnë këtë. Të dhënat e fundit e Eurostat tregojnë se nga janari I vitit 2019 deri në gusht të 2020-s kanë aplikuar për azil në një nga shtetet e Bashkimit Evropian rreth 30.5 mijë shqiptar. Pjesa më e madhe atyre që po ikin janë të rinj. Të dhënat e Eurostat bëjnë të ditur se 23.8 mijë persona ose 78% e totalit të aplikimeve për këtë periudhë ishin deri në 34 vjeç. Numër shqetësues është edhe ai minorenëve që largohen nga vendi. Presidenti Meta ngre alarmin e shpopullimit të Shqipërisë pas të dhënave të Eurostat. Meta thotë se Shqipëria nuk mund të renditet mes vendeve që kërkojnë më shumë azil. Meta deklaron se hapi I parë për rikthimin në drejtimin e duhur është respektimi pik për pik I marrëveshjes së 5 qershorit dhe mos devijimi prej saj asnjë milimetër. Ndër të tjera, presidenti thekson se për të rikthyer shpresën duhet të rikthehet sovraniteti në duart e popullit me hapjen e listave 100% dhe plotësimin e të gjitha kushteve të BE-s. Operacioni Forca e Ligjit është ndalur këtë të mërkurë në Korçë dhe në Durrës në kërkim të burimit kriminal të pasurive. Formulari I ka shkuar tre shtetasve që rezultojnë të dënuar për disa vepra penale. Bëhet fjalë për Fatos Xhambazin, banues në Korçë, I dënuar për veprën penale trafikimit të mitrurve kryer në bashkëpunim. Besniki Meraj, banues në Durrës, I dënuar për vjedhje me armë dhe Lutfi Shabani, banues në Durrës, I dënuar për trafikimin narkotikëve dhe prodhim dhe shitje lëndëve narkotike. Pasi firmosën edhe zotimin për ta zbatuar pik për pik marrëveshjen e 4 shtatorit në shtëpinë e bardhë, Richard Grenell ka festuar fitoren, por jo me të dyja palët sepse përfitimi nuk ishte I barabart. Grenell ka festuar me Serbin sepse kësaj të fundit I dha çfarë deshi në kurrizë të Kosovës. I dërguar I special I presidentit amerikan Richard Grenell pas vizitës në Prishtinë së bashku me delegacionin shoqërues fluturoi për në Beograd. E sigurisht që aty do argëtohej jashtë kostumit zyrtar. Fundja atë çfarë deshi e arriti. Grenell ka konsumuar një darkë me presidentin serb Vučić, por jo darkë zakonshme. Në këtë darkë janë bërë bashkë serbe amerikan, kanë kënduar për Alabama dhe West Virginia. Aq sa vet Grenell e ka cilësuar Amazing Night, natë e paharrueshme. Jo vetëm kaq, madje Vučićin e kanë mbuluar edhe me dhurata, por edhe vet presidenti serb nuk ia la mangut. Një pyetje që lind natyrshëm, çfarë po festojnë Grenell dhe Vučić? Me sa duket konflikti në MSD po shkon drejt çuarjes, pasi uli tonet luftarake presidenti turk ka zhvilluar një bisedë telefonike me homologun francez Emmanuel Macron. Dy liderët diskutuan për marrëdhënie Turqi-France, Turqi-BE si dhe situatën në MSD un lidor. Në një deklaratë presidenca turke tha se Erdogan theksoi nevojën për përdorimin e mundësive diplomatike për të depërshkallëzuar situatën dhe për të arritur negociata të qëndrueshme. Ndërkohë ministria e jashtme franceze pas telefonatës e cila zgjati mbi një orë, tha se shpresonte për një dialog midis Turqisë dhe Greqisë dhe se Macron kishte bërë thirrje për një qasje të ngjashme me Çiprin. Edhe pse bota I ka hequr vizën, edhe pse populli I tij mbeti në rrugë me protesta, Aleksandr Lukashenko nuk pyet, betohet për herë të gjashtë si president I vendit. Lukashenko është betuar në një ceremoni sekrete të mbajtur pa njoftim paraprak. Qindra zyrtarë të lartë të qeverisë thuhet se ishin pranishëm në ceremoninë mbajtur në kryeqytetin Minsk. Parisi ka përjetuar momente dramatike mes ditën e sotme. Kulla Eiffel u rrethua nga 10 policë të armatosur me dyshimin për një sulm të mundshëm terrorist. Mediat ndërkombëtare raportuan se një person ka thërritur Allahu Ekber dhe më pas ka thënë se do të hedh në erë gjithçka. Kjo ka ngritur në këmbë autoritetet në Paris dhe menjëherë është vendosur perimetri I sigurisë dhe u evakuuan të gjithë vendasit dhe turistët. Një telefonues anonim I tha policisë se ata kishin vendosur një bombë në vendin I cili normalisht vizitohet nga 10 tramira njerëz çdo ditë. Sekretari I përgjithshëm I OKB-s Antonio Guterres paralajmëron një luftë të ftohtë të re kin SBA, të cilat sipas tij po ecin në një drejtim të rrezikshëm. Duhet bërë gjithçka për të shmangur për shkallëzimin e mëtejshëm, tha Guterres, pasi bota nuk mund ta përballojë një të ardhmen në të cilën dy ekonomitë më të mëdha ndajnë globin. Sipas Guterres, kjo do të krijonte një ndarje teknologjike dhe ekonomike që mund të zgjerohej në hende kushtarak.